Unë kam familizum, thënë. Mos e shti që të Elionën me dalë para kamerës, ani qysh është e preferume dhe m'ja bo publikut që në labinotin se qesim. Qyte. Jo, njëherë jo. Jo përse je kam by një herë. Je kam by një herë. Qështu duhet, hajde. Je kam by A një herë dush me se shku? si e bo horë hala ball. Mjaftueshëm. Valla e ma horë jashtë, e bo ti po ti si si din hala, se unë e kum pa. Hala Mos tani. si- ah, informacion nga jashtë. Po, Informacion nga jashtë, vllai ma kapelojmi. Po. Toni po Toni. Toni, ja, Toni, dhe në rahat se Toni e djalosh. Noti po Toni. shpërndan lajme nga jashtë. E, unë s'kum Që pa. është viktimizim. Eliona këto do Hajde do sqaroma fjalë pa pash lidhje. zotin sqaroma një herë fjalën Qyt. viktimizim. Iku, iku. Sqaroma. Iku, shko pina i cigara. A mundesh me ma Ko sqaru pina cigare? fjalën? Po mara, a ki qef me mësu Valla, dikon? o, kanë rrah këta, këta nuk janë një në prime. As kjo, kjo e ka, popull shqiptar e ka kuptu kush është kjo. A kupton ajo? Qaq, Se kush jam? S'pe Ti din, kuptoj zoti qëto. unë. Ani, A më ludo? qa po din, vazhdi zik. e qka Nice the ta shkurt se më ka dhes? Po, kur gjos ka dhes? Kër pushiq. Kur gjos, kry, kry A karriera mos jo. u qova në me boskena se ju për me dhes? mundesh me Po ma boskena, se përpara s'ke çka me dhon, mo. Po ma përpara nuk U kry, dalësh mo. prime hiç, se Po, me po, dojë ka si në ju. Tereza, ka këto Unë për jam me shumë e ndihmu, lumtur, mos me dojnë prime se para se me dojë Kry, si mo, ju. mbaroj karriera. Se me dojë si ju. Shkurt, shkurt, Unë jam ti në nuk ka fillim gjojnë karriere. bateria, nëse don benzin Unë me të jam pru, në fillim vllavi karriere. marr ka vjerta, mu, ting, ting, ting. Unë jam në Drillo fillim ka pak, drillo, karrierës. ka pak, ka Unë jam në fillim po, drillo, karrierës, pita, të dashur. Që, e ka Fillim duan, karrierës jam. Për sa cilën moshë po lloj duan? kalibri, edhe Për me cilës pas moshë po mendim. duan? A është pengon mua ajo çështje? Për cilën moshë? Mendimi se A është e mirë me piguan moshën 16 Jo, vjet? nuk është. A është kulturë e mirë me tregu popull shqiptar? Me pini vajzë? Hajde trego A çaj. mos jam dalë me krenari më thonë bën edhe ju? Jo, nuk e kam bërë asnjëherë. Qysh? Po, A mos jam jo, dalë jo, me për debatin krenari që e më keni thonë bo. bën edhe Për ju? me kesh, Ti a po e ti po tregon. Asnjëherë. Ti po pin Unë duan se po pin drillo është shefta. po drillo është po drillo Se- çaq. se A është e pin mirë ajo shefta. kulturë shqiptare? A ekziston Nuk te e kultura shqiptare? nuk e pim shefta. Që unë jam personi i Lutem fundit Lebra. që Lutem, merrem s'mundesh me mujt mu, se unë jam Jo shumë ti u përpara. veten, mos kam nevojë me ti u Unë veten. jo, Sinqerisht po Unë them. s'po debat me mu, se je Unë nuk vogël. kam nevojë, unë nuk kam. Që pju kuptoj tash. Ti vetë du marrë vëmendje Po për unë kam ne. shumë rëndësi për ty. Ti shko e tha një person që me Se tatuja për me derisa silikon, ma në shumë, nuk kesh, ka çdo me herë gati që ka përcen ka një Fal, fjalë, a është pasqyra e mirë një Edhe vajzë? ti nuk kesh. Ti për 15 vjeçar, një shembull, nuk thash që po pin. A është pasqyra e mirë me piduan? Do të mundesh. Falënderit shumë. A është pasqyra e mirë 18 vjeçar me piduan? A është mirë me drill, mu drill çështu. Me tregu popull. Ç'është që po drill? Çfarë po tregu? Ka fol për mentalitete. Me tregu, a është kultura? Po me tregu, a është kultura ajo? A është kulturë? A është sjellja jote kulturë? A jam on vetës shembull ty? A je Ma shembull shembull, mas ti? Nis pari- jam mas pari për djemtë e tu, a je shembull për djemtë e tu? A je shembull ti? A je shembull për fëmijët e tu? Okej, mirë. Nëse Unë jam ky artist, duket unë po unë jam shembull, vetvetja. nëse ky duket shembull, Unë jam atëherë shembull, veç unë jam grahi. vetvetja. Mos më ndash familja jeme, mos më ndash publiku më kishin që jashtë. Suksese. Edhe pa i preferuar, sikur Sasa, sikur ai kushtrimi, sikur ai tjetri, ma i pa preferuar. I bro, mos më ka qitë ala, a kum dal? Pranoje, a kum dal? Çka? A kum dal më i pa preferuar? Jo, a ki doli preferuar? Jo. Ta uroj, ta përgëzoj. Jo. Ama nuk Nuk e e qika shembull ka që di. ti duhet mu vlerësu. Nuk e qika. 15 vjet Se unë zonë mos ke mu pi. vlerësu. 15 vjet ke dalë. Jo, ti the shembull. Ti ku pe din ti a kum pi unë? Ani po mos e thuj, moj thunjza, mos e thuj, moj thunjza, mos bir, moj thunjza. Se ti e ki zakon, se ti e ki zakon me shpall sene jo të vërteta. Ti ke qit Okej? me qit për No, fjalë no, ti, po unë- s'mund. Jo, ti e Bot ka i ke qet pa vet, unë s'jam Bot ka ke kam pa nevojë, moment. vet i ka i Unë s'mund qet. të kurgjo. Po unë po du Unë prej tash teje, ftoj za. pe du prej Unë teje tash ftoj sqarimin za. e A është fjalës shembull i mirë, viktimizim. ti me duhan, Ma spjegon, me ma Markus spjegon Kupova. çka do me thonë, ma spjegon çka do me thonë fjala viktimizim, jo s'pi alkohol, duhani boll është i keq. Ti kur që Qatë keq që e kam, edhe Ti kur bën, "A, unë çka nuk ka po këtu e labi, ka po kështu shku është ai. E kur kum Me bo? Edin e bën një debat vogël, shkon prapa ti na. Unë e Edi, nali, nali. Shku është e shkurta, nali, nali te Arditi. Sjellja saj. Për mu, shka domësia. E, Labi, ti pret je prej për meje. gjina, a dini po po shkosh ka mos, po publiku jashtë ka No, kuptu. Labi. Ka kuptu, Unë je thjesht shumë e keq. Unë ta bëj dëshiroj, be. nëse unë e Në lëndoj që të ti kam me varet fjalët e babës mia, tem, kam që se kom qef, voros. Eliona, kam qef. dëgjom, Po bre. ngom edhe ti mu. Po, dëgjom, Po unë ta ngom kryj edhe ti njëherë. mu. Jo, Pa, unë unë s'kam ta interes, kryj. se unë e kesh Pa- të fol. pa ti- Unë e pa, kesh unë të s'kam fol. interes A për jem me të dëgju. bo bashkë bisedim, Po, po. a jam të të ngu Ti edhe dy javë tash, vjen pas tre javë. O Labi, nuk i dihet unë nashtë edhe javën tjetër dal. Nuk i nuk ta dihet. Nuk i Nuk ta dihet. Edhe s'ki më Nuk i qenë një dihet. minutë për mu e meku, për shkak shë respektit moshë tënde. tonë dhe familjen tonë. Kur i që paroj? Familjen teme që ti vazhdimisht e merr ngoj tash bone respekt për ta. Ti a, ti se bone be një met, e lave vetën me ujë, bone po. be një met zotit edhe e shkele besen, po, mas, mas as dy ore. Unë ty nuk, nuk për për ty. Unë ty ta kum kuptu plotësisht. Një thojza. Plotësisht ta kum kuptu. Po ti mu nuk mundesh me më qitë poshtë. Je mundu vazhdimisht gjatë ditës me kuja, dy ftyrë që tu ma bu ka do të eshti, dy ftyrë që je mundu me mu Mas nej, mas nej, e po qet, mas, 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 mas nej, jo, lem të flas, lem të flas, lem të flas, lem të flas, po jo pra, jo, s'është mirë, jo, jo, zemra jeme, jo. Gruja jeme, motra jeme, vetës ka nek deri në deri sa martu. Mos bëj garë për Si je shembull për mu ti? Më vjen shumë keq. Po për ty s'jam shembull, për ty s'jam, për dikon tjetër po. 15, 16, 18 vjeç, po them ti. 18 vjeç me pi duhan, ka tre paçeta ditë, nuk je shembull për mu çiku. Nuk je shembull ti. Gruaja jeme, motra jeme, as vetës ka nejtë se janë martu. Okej, a ki diçka tjetër? Kurgjë. A ki diçka tjetër? Të uroj sukses. Faleminderit, natën mirë, ciao ciao, tung tung. Po qa që ki kapacitete? A mund ju, po, po i muj. Kon bre e mujtë ti. Hajde nominohet një tre herë. Kon e mujtë ti. Nominohet një tre herë. Shë. Zotin kon e mujtë ti. Nominohet një tre herë. Ti vetën muje, një herë se je në luftë me vetën se s'e ka din as vetë ka mu majtë. Se s'e ka din as vetë se tu e ndru çdo ditë ka një karakter. Unë nuk jam ka thëmë, unë nuk jam ka thëmë me dalja. Unë nuk jam ka thëmë, apo? Nuk jam ka thëmë. Hajde, unë nuk jam lojtar i dobët. Nuk thash, nuk thash. Ti mendimet i ki që aty dhe i sill ka une. Maj për vete, se s'o ka manin, se s'ta thash. Çka të thom une? Nuk po dhe as nuk preki familje, kërko shumë nga bu që Ama nuk është, nuk është, më vjen shumë keq, nuk është një shembull me të shiku të si në E krejva. Ti mu s'munesh me mu, t'je kërkush hiq. Si e pa të.